Lagja më e re në kryeqytet, 5 maj, këtë ditë të fundit të vitit, do të mirëpres 100 familjet e para të pastreja të tërmetit tragjik. Ky është vetëm fillimi, pasi shumë familje të tjera do të bëhen banorët e saj në ditët në vijim. Sot fillojmë me 100 familjet e para, ndër cilat pjesa më e madhe as nuk do ta kishin pasur dot mundësinë që të blenin apartamente të këtyre standardeve. Që do të pasohen nga 1.000 familje të tjera në totalin e 1.100 familjeve të prekura nga tërmeti, por, jo vetëm atyre, po edhe atyre që ishin në këtë zonë, ku ne vendosëm të ndërtojmë këtë lagje të re. Përveç lagjes 5 maj, zona e dytë ku për ndërtohet është edhe kombinati që për kryeministrin do t'jenë dy lagjet më moderne të kryeqytetit. Sipas Ramës, asnjë vend nuk ka zbatuar një program të tillë social për qytetarët. Së bashku me lagjen e kombinatit, do t'jetë lagja më moderne e Tiranës për disa vite, dhe gjitha kjo falas, pa asnjë kokër legë. Nga të gjitha programet e ndërtimit që ne kemi studiuar në kontinentin tonë, nuk kemi gjetur asnjë program që t'i kthej familjet në shtëpi falas, duke u dhënë titullin e pronësisë. Ndërsa për kreun e bashkisë Tiranë, rezultati punës në këtë projekt është përgjigja më e mirë për të gjithë skeptikët e këtij programi. Dhe sot në fakt është shpagimi i një pune të jashtëzakonshme për gjithë cinikët dhe për gjithë skeptikët e gjithë dyshusit dhe ata që na pengun, është edhe hakmarrja më e ëmbël në sensin e një gjëje të bukur e cila flet vetë, e cila s'ka nevojë për sherr, s'ka nevojë për debat, nuk ka nevojë për të kacafyt me njëri tjetrin dhe për t'i provuar që projekti do të ndodhë dhe shtëpit do të hapen e njerëzit do të lumturohen këtë fundvit, sepse kartolina më e bukur e këtij fundviti për qytetarët e Tiranës është lagja e re 5 maj. Përgjatë muajit nëntor dhe dhjetor, 10 shtëpi banimi në Fushkruj, Tiranë e Laç kanë mirëpritur për festat familjet e pastreja të tërmetit.